E shifja jullën që në 5 mjezin mbojnë me qu gazetën, plasën topet nga i ftoti, mori qifja, a? Kush po E sa ftohtë. O, na vrave mër, që e të bo, ku i qo kamët mër? Gazeta shtypi, ajde merini, gazeta shtypi, ajde merini, gazeta lajmi fundit. Na qa u bythën ky që mëngjes me gazetat e dreqit. Ah, mlodhi ky, vetëm u marr drasa, këta s'ndihmojnë fare, karakurvat. Me këto drasa do ja vëm flakën e shtëpisë Xhemile. Po ky Qazimi s'ta ndihmon fare. Hajde ore ti vë flakën shtëpisë Xhemiles. Rri një herë më ti se po shoh sken bukur, po ndrohet Xhemilja. O, më kapi ma do. Një muhabet ke ti. Ja pash më në fund cicat se më kishe ngel fiksim. Ki t'ja shoh prap tani nga dritarja. Hajde në kalamaja të knaqemi e qik. Shyqyr më në fund erdhe pranvera, erdhën zogjë na u than topet gjithë dimrit. Hajde re Qazim, hajde kërcem se u gëzu, u ngrof koha. Hopa, hopa, hecere. Luj, qa fle gjumë. Ua, da vë ndyshe qyqyr, qyqyr, tap lokalin tashit do ketë punë, do bojmë lek, se u fami që vjen hym borxhe. Ora, ajo Xhemilja nga e kishe shpinë, se s'po ja gje. Ore, po këto brekët e verës nga i lash, se këto brekët e dimrit mbytën me lesh, më kanë hyrë brenda. I ke ngjit me tangat, nuk e më i shif njëra aty me tangat e pranverës, atje do i kesh. A, ja ku qenë kanë, ja, ha sa qef, shi, për verë freski. Duket vetja si div. E gjeta çuna ku e kanë shtëpi Xhemilja. Ngelën të spionu Xhemilen këta. Edhe ne seksi jemi, pse s'na shohin ne në pyqirat. Do shkoj të i kap presh në dorë aty ke Xhemilja. Që edhe psëzat perversat. Heq më digj burri, kush do ma ly shtëpinë tash? Ja, taksirat tim, rri lodh kockat këtu tu ly shtëpinë. O noni, do m'ja përshi 500 moj, si do dal. Qysh që mër dreq, na atencionin, jep me i gotu, se u lolla. Mër legend, mos na lëpit bohen, se s'kam dhe lek me të pagu veterinerin. Unë kërkojnë to lek. Oj noni, oj noni, kam lënë takimi super fëmër. Në gjon. A së më plas fare, s'kam kokër lekun në xhep. Ku t'i japun? Po unë djetë pash që more pensionin tim, mos bëj këshu, amon. Amon o teta se ishte goce lezetshme, mos bëj këshu, a se a. A ti ma prish mendjen mu se më ka konë dashnorin e parë, po për këto s'kisha më dhe unë gjo. E hongri kjo çuna, thashu që duhet ta merrshim qimin se një gjatë e dashnorin e parë. Ikim çuna, ikim. Futim PlayStation. Ikim teta, do kap. Unë po vjedh ambazhurin, hajt, ciao. Hem detyru me i qullën në makinë, ti kurvat e vogla. Ja, këtu e kishim lënë me u taku me atë shoqet. Qa do takoni ju këtu? Tu qika nonën gjarë për mërë ta mosh atë keqen. Ç'kemi, kemi ardhur për takimin që kemi lënë bashkë? Po ju plaka baxhella, qa doni me Me kalamaj këtë bëj këtu? seksu në shpuna ime, dgjove ti plak pa kushe i gane. O, që më gjeti mua minone, me më hyp kjo na thy legenin me gjitha të bajtë. E cere mos bëj si vështirë, kur ta provosh do të pëlqesh shife. E ga marr krevatin me vete edhe shoqet për ndihmë. Shife më, pse qeshti? Shife. Jam shumë seksi unë. I gande. She, kam vesh rrobat e dasmës. Jam bërë gati, me këtë rroba kam humbur virgjëri. Ti më i buqell. Ja, po vem një tabel do not disturb mos ta afrohet. Edhe kalamajt miri se, turpin na pa. Ikni çuna, ikni se, janë gjëra për tritur. Plus 8 mat. Ikni tashi, se ju rafa. E keni vënë mbrapsh, moj budallaqe. Ja, do not disturb. Shi, qa ka i maci jote, pse u kënaqej? Byqim mac pervers.